Eni Vasili largohet nga Top Channel, shkon në televizionin ku nisi vita më parë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Pas rikthimit të Sokol Ballës në Top Channel si drejtori informativ bashkë me emisionin politik Top Story, moderatore Eni Vasili i është dashur të largohet. Moderatoria ka ndërshkruar dje një kontratë në televizionin informativ News 24, ku do të transmitohet open në prime time nga ora 21:00 e mbrëmjes. Sipas News 24, Eni Vasili ka firmosur disa ditë më parë kontratën me presidentin Ysembeliu Group, zotin Irfan Ysembeliu, ndërsa shumë shpejt pritet që të startojë dhe emisioni. Kujtojmë që edhe më parë Eni Vasili me emisionin e saj ka qenë pjesë e News 24, ndërsa kaloi në Top Channel sa kohë drejtor informativ i këtij kanali ishte Ben Blushi. Falenderojmë për mbështetjen Mani Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.